Mediat greke kanë publikuar emrin dhe fotën e 41 vjeçares shqiptare që u vra nga bashkëshorti mbrëmjen e së dieles 30 korrik në Zakynthos të Greqisë. Leonora Serina është emri i gruas fatkeqe, cila dha frymën e fundit në spitalin e Zakynthos, ku mbërriti pas plagëve të rënda të shkaktuara nga goditja me thikë në fytë dhe gjoks. Prototema.gr raporton se trupi i 41 vjeçares do të transportohet në Shqipëri dhe se funerali i Leonorës do të bëhet të premten me 5 gusht. Gjelozia e smur duket se ka qenë arsyeja e vrasjes tragjike të shqiptarës në Greqi, shkruan RT. Pesdhjetë e një vjeçari dyshohet se ka abuzuar sistematikisht me viktimën, për pasoj 41 vjeçaria e ka denoncuar në polici për raje. Megjithatë, gruaja fatkeqe ishte e bindur se burri i saj kishte kapërcyer xhelozim patologjike që kishte për të dhe kështu 41 vjeçaria e pranoi në shtëpi. Kujtojmë se 51 vjeçari u arrestua nga autoritetet greke, ndërsa dëshmoi se aktin e rënde ndërmori pasi sipas tij gruaja e tradhtonte.